nostalgji, kujtime, dikush ka një objekt nga gjyshja apo gjyshi që e ruan si një thesar të vërtet, dikush tjetër ka libra të shkruara me dorë, siç është libri vjetër i gjyshes së Rajna Kovaçit. Mirë se erdhe dashur Rajna, kënaqësi që të kam këtu. Faleminderit për ftesën, Niki. Një pjesë e librit është në ledullin ton, e kombinuar bukur me maska të kohëve të sotme. Shumë bukur. Faleminderit shumë është një për thesar i ftesën. vërtet, i shkruar me dorë, me receta, me këshilla, maska natyrale që përdorte gjyshja e Rajnës në Bullgari në kohën e rinisë së saj. Janë 10 truke të bukurisë apo sekrete të ruajtura me fanatizëm ndërbreza që Rajna sot është vetë nën dhe gjyshe, i ruan si një trashëgimi të çmuar dhe unë të falenderoj shumë që ke zgjedhur të na i tregosh edhe ne këto sekrete të gjyshes tënde. Faleminderit shumë për ftesën. Nikin nga që e dua fort, prandaj edhe pranova. Kjo është një ditar të cilin mamaja ime e mori kur erdhi këtu në Shqipëri. Se ka ardhur shumë e re dhe ishte vetëm fare, kuptohet. Në cilat vite bëhet fjalë? 62-63, ajo erdhi vetëm, sepse kuptohet, u martua në Bullgari, unë linda dhe erdhe me një herë, dhe qeshte sepse si ka qenë aeroporti. Kush ishte aeroporti? Që ndaloi aeroplani. Fillimisht kishin ardhur me një aeroplan kështu ushtarak, dhe kur ndaloi aeroplani, ku është tani Universiteti i Fiskulturës, ke parasysh, po kushi që është, ishte një fushë e madhe dhe tha mami kishte lop, pula, gjela dhe një burrë që ishte ullur në një karike, në një barake me të neqe. Kjo ishte panorama e parë. Kjo ishte panorama e parë, aeroportit të Rinasit. Ndërsa aeroporti Sofjes është shumë i vjetër, është historik domethënë, që në kohën e carit, shumë i vjetër. Edhe kur mami im zbrit, domethënë kjo ishte panorama që ajo më parë dhe që e ka. Ajo e pa. Megjithatë, dashuria është mbi gjithçka, bën çuditëra. Ajo baba ime kishte përgatitur një çik sepse ishte ai ideja që jeni afër Italisë e kështu megjithatë. Kishte një imazh tjetër kishte krijuar. Kishte imazh megjithatë jo, babi ime kishte bërë të qartë që jemi shumë larg Italisë. Nuk jemi fare pranë. Edhe kështu që kur erdhi mirë, po kjo panorama e parë kishte tronditur një çik. Më pas jeta që bëri këtu, përshtypja u ambientua, u përshtat në jetën në Shqipëri. U ambientua shumë, e deshi Shqipërinë shumë, i deshi njerëzit e babit shumë, edhe ato e deshën shumë në fakt. Dhe kështu që ajo ngado që shkonte krijonte diçka. Ajo fillimisht punonte në bibliotekën kombëtare dhe unë isha shumë e vogël kur më merrte me vete dhe traumën e parë në fakt e pati nga drejtoresha e bibliotekës kombëtare sepse ishte gjetur një libër shumë të bukur që fliste për zogun dhe për familjen e tij, për motrat, për nënën, dhe ishte me ngjyra. Dhe hyn drejtoresha dhe ja shef librin. Dhe i thot, pse ke marrë këtë libër? Thot, ky ka qenë libër i ndaluar. Mami thot, po kjo është pjesë e historisë tuaj. Ky është zogu, është mbreti juaj, si nuk do ta shoh. Kisha kuriozitet sepse nuk e njihja. E me librin e Gris. Dhe në atë kohë, nga që kishim ato, si thuash, pikpamjet e revolucionit kulturor kinez, në mes të një sheshi, kishin grumbulluar këto librat e ndaluar, dhe kjo e hedhe edhe këtë librin. Edhe i thot mamit, ti thot do marrë dhe të djegësh. Jo, thot mami, unë nuk i djeg librat. Unë nuk jam inkuizitore, thot të djeg librat. Librat kanë të gjitha vlerat e tyre dhe është shumë keq dhe shumë gjunaf që juve po digjni një pjesë të historisë tuaj. Dhe ndërkohë nuk e dojgjë librin që u quajt si... Jo, absolutisht, ato e pushuar nga puna dhe filloi punë si qëndistare në Migjeni. Mi po, duke pasur një nën si Rajna, ajo qëndiste, do të thënë ishin 2 zonja që ndisnin shumë bukur dhe që ndisnin për manifatat në Itali. Ju vinin modelet, pejnta dhe copa, dhe ajo kishte një qëndisje të jashtëzakonshme, gjëra të cilat ti ke parë, duket. Po, në dhomë muze që keni krijuar ju në shtëpi. Po, edhe ajo qëndiste në mënyrë të përsosur, nuk di, kuverta, mbulesa, pafund, sepse nëna e saj pjesë të trashëgimisë së saj keni ruajtur, po e keni trashëguar e kam ruajtur. Ju për shembull vetë? Po, unë di të qëndis shumë bukur, po jo si mami im dhe si gjyshja ime. Në një objekt nga si qëndistare të kalon? Shumë, ato objektet aksesorët. Po ka edhe disa copa që i ka filluar dhe i ka filluar me model dhe nuk i ka mbaruar akoma. Gjë që unë, dhe më thënë, më duket sikur nuk i bëj dot, them drejtën, se janë shumë të vështira.
Tani, me të vogla që bëjnë. edhe kamera na tregon pak librin që unë e quaj një thesar të vërtet. Libri Kur është- re për herë të parë në kontakt me këtë libër dhe si ndjeve ti kur... Unë jam rritur me këtë libër, sepse mamaja ime e përdorte në çdo hap, Niki. Ishte kështu si Bibël në shtëpinë tonë. Sepse libri fillon me gramaturat e filxhanit të çajit, e gotës së ujit, ku mami im do gatuante ose do bënte në një kështu. Ti kishte si një simace Kishte një për simace, gatimet. sheqeri, mielli, orizi, të gjitha. Edhe kjo ishte gjë shumë e bukur, sepse Është shkruar e gjitha në bullgarisht. Në gjitha në bullgarisht libri edhe është e vjetër. lezetshme sepse këtu anash janë shkronjat dhe ajo sipas këtyre recetave dhe shkronjave shkruante. Këtu të shkronjat aja me recetën A, B, nejsa. Deri jo vetëm ëmbëlsira, po edhe kështu gjellë të ndryshme, domethënë, ose brumra, por edhe recetat e bukurisë. Që është gjysma e librit, Dhe mamaja ime ishte mësuar me ato dhe i praktikonte edhe tek unë, sepse ka një histori shumë të lezetshme gjyshja ime. Gjyshja ime ka pas një shtëpi shumë të bukur në mes të Sofjes dhe katin e parë jepte me qira. Dhe në atë kohë vjen një egjiptiane që ishte martuar me një bullgar dhe jetonin atje. Egjiptiania ishte shumë e lidhur me recetat e Kleopatrës. Kujdesit për lëkurën, për fytyrën, të cilat ishin, si thuash, transmetuar brez pas brezi dhe kishin ardhur deri tek ajo dhe ajo tashi, kur kishin kohë të lirë me gjyshen time, i merrnin, i provonin tek njëra tjetra, tek fytyrat e njëra tjetrës. Dhe kështu që gjyshja ime, si thuash, e vazhdoi këtë veprimtarinë për kujdesje. Duke i praktikuar dhe duke i shënuar që të mos i haronte. Duke i shënuar, po. I shënonte dhe... dhe... Pra ky libër është sjellë në Shqipëri që në 62-shin të nëna juaj, por imagjino kur është shkruar nga gjysha ku ka qenë ajo e re. Në kohën e luftës dytë botërore, ndoshta ka filluar, po. Edhe shkruante, domethënë tek të gjitha recetat, gjyshja ime thotë që kini kujdesët, domethënë këto do t'i praktikoni si pas llojit të lëkurës. Domethënë, se cila nga këto duhet praktikuar, duhet shkojë njëherë ke doktorit, të thoshte se çfarë lloj lëkure ke. Mikse të ndryshme të thata, po, të thatë dhe pastaj do përdorje receta sepse ka pas raste që i kanë përdorur në fytyra të thata për shkakun dhe nuk ka dalë mirë. Ka dalë puça, ka dalë akne, ka dalë siç mundet ndodhi. Dhe ajo i përdorte ke mami im shumë, mami im dhe shkreta derisa ishte gjallë kishte një lëkurë që ti çuditesh domethënë, sepse kishte ushqyer, si thua, me mjete popullore. Ndërkohë që kemi parë gjatë kohës që kemi folur edhe foto të gjyshes, të mamit, më bëri përshtypje kujdesi që kishte edhe ndaj flokëve, flokë të shkurtra. Të shkurtra dhe këtu për shembull është me flokë kishte shumë merak flokun permanent të ftohtë. Si e bënte atëherë flokun permanent? Ajo e bënte me birë, siç e di edhe ti, po, dhe kishte ca bigutina shumë të veçanta, të cilat i vendoste dhe pastaj i thante. Mirë, po kur erdhen në 91-shin këtu, ju mbaruan kremrat nga Bullgaria dhe u detyrua të bënte krem vet. Tashi kremi që bënte vet ajo, ishte shumë i lezetshëm. Që e përdorte në përditshmërinë Po, e saj. që përdorte në përditshmëri. Mama ime ka përdorur shumë Nivean. Mirë, po erdhi një periudhë që nuk ishte në atë periudhën e krizës madhe që dyqanet kishin vetëm komposto, asgjë tjetër, edhe i thot del mondi dhe kërkon tashi sepse ajo kërkoi dhiambderi, qumësht, dhe aromën në ujin e trëndafilit ajo kishte marrë vetë dhe e mbante atje e ruante, e përdorte me pikatore. Edhe i gjenë mondi dhe jam në derit, shkoj në përfshatra, edhe qumshin, dhe ajo e zjeu në një mënyrë shumë të çuditshme. Nuk e di se sa orë, do me thani, ndë një mikok, dhe pastaj, nga që mos mbante aromën e rëndë të dhjamit, i hodhi pika nga ujë trëndafilit. Shumë e çuditshme ishte, dhe ai u bë Niki një krem i vërtet. Me dhiambderi, me qumësh i zakonshëm. Qumësh i zakonshëm, po. Dhe me ujë trëndafil. Ujë trëndafil. Po, ajo, do me thënë, zjerja, procesi ishte shumë i veçantë, se shtonte qumshin, që mos të avulloj, se, do me thënë, kishte atë masën e dur. E përdojnë në njërë mamaja, ose ju e keni trashëguar, ke provuar vetë? Jo vetëm e përdora, unë po ne përdora edhe ke goca, lyeja gocën. I bënte masazh Ramonës, dhe i lyen të gjithë trupin me atë kremin dhe i bënte masazh. Dhe thoshte, fëmia ka nevojë shumë për masazh. Po. Fëmia që kur lind, thoshte.
se ndoshta në ditët e sotme janë të mundura, thjesht ndoshta ky procesi që të zjejë ose të shkryja i dhjami. Ajo ishte, si kam hyrë, them drejtën. Që ta përgatitësh. Ta përgatitësh, se nuk kisha durim dhe drejtën, se ajo, të me shperin të gjithë kohës atje, i të pik, e përzit të itë. E pa parë, Kitër, çfarë ka bërë përshtypje në këtë libër, që ti e ruar me kaq fanatizëm dhe do doja pastaj të pyesja nëse e ke përkthyer pastaj. Edhe për prindërimin. E kishte shumë merak miritjen e fëmisë, të ushqyerit, sepse atëherë mamin thash nuk dinte gjuhë, plus që s'ka pas edhe libra atëherë për bebe këtu për. Nuk diskutohet. Nuk kishte informacion se çfarë në ditët e sotme. Po. Dhe kështu që ajo gjithkohës lynte flokët me vaj bajamesh, mama ime ka pas flokët si pend korbi, kaq të bukura, të shëndritshme, dhe ja kishte filluar që në fëmijëri, që sa herë lante, masi e lante dhe i thante flokët, i lyente me këtë vajnë e bajames dhe ja fërkonte kështu, i bënte masazh edhe flokëve. Dhe i krefte pa fund i krefte. Dhe interesant, ai i bënte shumë mirë, se sa më shumë i krifte, aq më shumë binin dhe aq më shumë dilnin, kjo është e çuditshme. Dhe thoshte mamin që ka shumë nevojë skalpi për ajër. Tajroset ka shumë nevojë. Dakord për larje, po jo shumë larje, thoshte, jo një herë në 2 ditë, se e dëmton flokun, se shampoja prapë është kimikate, nuk është gjithçka. Kështu që e përdorte, domethënë, çfarëdo që... Pra lyerja me vajin e bajamesh, pastaj në libër besoj ke mësuar dhe receta të tjera të kujdesit, të fitur çfarë ka bërë më shumë përshtypje dhe ai ke përkthyer ato në shqip. Po, i kam përkthyer, i kam në kompjuter, i kam të sejvuar, domethënë të deshifruar aty, edhe flet shumë bukur për vajin e magaricës, vajin e gomaricës i thonë. Edhe ai ka një vlerë shumë të madhe. Për qumshtin e gomaricës. E përzjente me një çik një sheste, edhe prap e zjente nga pak që mos prishej, domethënë si vaj, edhe lyente fytyrën me atë. Pastaj pataten, pastaj gjithmonë merrte patate për rrethrit e zeza të syve, limonin, jo vetëm e pinte limonin, por lëkurën pastaj e fërkonte, i bënte shumë. Lëkurën e limonit shumë masazh dhe është e çuditshme, Niki, se çfarë ndjeshmërie ka lëkura mbasi e lyen me limon. Domethënë, forcohet, si thuash, të forcohen poret. Për shkak të pranisë vitaminës C. Vitaminës C, po. Shumë gjëra i dinin edhe gjyshet tona tuaja. Po, i dinin patjetër. Po nuk i shpjegonin në mënyrë... Nuk arinin të shpjegonin do të mënyrë shkencore dhe çfarë përvërsish mund të kishin, por duke eksperimentuar, duke përdorur, se këtu kemi disa prej produkteve të shtëpisë që i kemi nxjerr nga libri. Edhe sodën e bukës. Sodën e bukës me pak ujë e përzjen dhe bëhet kështu si pomadë. Mund t'i hedhësh dhe disa pika vaj ulliri, edhe bëhet tamam pomada ajo, e lyen fytyrën me atë. Dhe e le skrap fytyrës. Skrap fytyrës, po. Është çuditshme çfarë shkëlqimi të merr lëkura mbasi e bën atë. Po, eksfolion që ato qelizat e vdekura, po. Vetëm se duhet shplahet mirë më pas. Edhe pastaj duhet shplahet pak me ujë të vakët, të ngrohtë pak, dhe pastaj me ujë të ftohtë. Gjithmonë, domethënë, unë çdo natë mbasi laj fytyrën me ujë të ngrohtë, e laj me ujë të ftohtë gjithmonë. Që të mos qëndrojnë poret e hapura, po të mbyllen dhe ajo të ketë ato elasticitetin. Pastaj edhe me akull. Ajo, biles një ditë, unë në çudita se mori copa akulli dhe hajde në çik më tha mua dhe më fërkoj fytyrën me akull. Dhe interesant, ajo lëkura, jo vetëm u skuq, po pati një kështu si rigjenerim mbas akullit. Si një botoks natyral në ditë, do të thoshim në kohët e sotme. Tamam, ke shumë të drejtë, Niki. Edhe kështu që pastaj me këtë me pjeprin, me lëkurën e pjeprit dhe lëkurën e pjeprit shumë, fërkom, pastaj e mbyllte sy dhe më thoshte mua, shiko, bëj kur nuk i ke burin, sepse burat çuditen nga këto gjëra që bën. Kështu të thoshte, të këshillonte. Dhe je vetëm, thoshte, je në qefin tënd, je në lirin tënde të plodh, dhe bëj këto eksperimente kur nuk ka asnjëri në shtëpi. Edhe fëmijët, se edhe fëmijët janë shumë kurioz, do vinë thonë ç'është kjo, pse e ke vënë, se ke bën. Po gjithsesi për ta trashëguar do t'ja trashëgoni. Po, patjetër. Mbesës. Është mësuar dhe Ramona, po. Veza pastaj ka vlera të jashtëzakonshme. Me vezën çfarë përdorte vezën? Edhe i kuqi, po dhe i bardhi. Të bardhin e vezës e përzjente shumë e bënte mareng dhe i hishte ca krip, ca kokra krip. Edhe e vinte në fytyrë derisa thahej ajo. Pastaj e shplante.
Ndërsa me të kuqin bënte tjetër gjë përzinte me vaj ulliri edhe me pak limon. Neve mund të demonstrojmë diçka, me qënë se dhe i kemi produktet, tasat i kemi, për ta treguar pra një masë nga libri vjetër i gjysë, të lutem mund ma japësh ta shikoj pak tjetë një sy dhe unë, ndërkohë që Rajna do të përgatisim një prej maskave që gjysha e saj... me vezë, Niki, me të kuq veze. Edhe, për shumë, ajo vajnë e ullirit e donte shumë vajnë tonë të ullirit. E kishte shumë qef. I lyën të gjithmonë duart, i thosha unë, por lyjmi me vazelin, jo mi më thoshte mua, ku ka si ky vaj juaj, kjo është një mrekulli, thoshte. Rajna, a ke arritur do t'i deshifrosh dhe t'i kuptosh të gjitha të janë me shkrim dore? Jo, Niki, jo, se edhe janë prishur disa dhe. Më vjen keq, do me thënë që i lash ashtu dhe nuk i bëra dot kujdesin e dur, po duhet i bëja dhe ndoshta duhet i bënte mami, po mami nga që i kuptonte dhe nuk ju jep të rëndësi. Me gramatura po shofim disa... Po çdo gjë me gramaturë, të mërshme mas gramaturës. Shumë detajiste, shumë. Dhe unë e kam trashëguar këta. I qik vaj ulliri së më keni sjell, juve mua s'ka gjë. Të sjellim një qik vaj ulliri e marim, pra të verdhën e vezë, kemi pak vëmendje tani tek maska? Po, verdhë veze, pak një luk me mjalt, edhe pak vaj ulliri. Po, ja, një prapë, se kuzhinën e kemi afër, të sjellun 2 pika vaj ulliri. Faleminderit, e kam fajin unë që s'ju thash, po më falni. Është përbërësi kryesor, sepse dhe duhet përveç se të ushqehet dhe të hidratohet me vajin e ullirit. Po. Edhe Niki ishte shumë e lezetshme, sepse ajo, për shembull, bënte sallatën, qëronte atë... Çfarë mbeteshe nga perimet, përkonte fytyrën? Thej, shumë kurizë edhe tak. E vendose tek fytyra. E vendose tek fytyra, e mbante, pastaj shplante. Po imagjino si ushqeshe fytyra gjithë ditën. Mëngjes drektar ti bësh me nga një lëkurë të perimeve të frutave, është një hidratim duhet edhe duhet edukat, sepse mami... Edhe të jemi sistematike në këtë sistematike. Mami më thoshte që, kur erdha këtu, më thoshte që gruaja duhet të di gjithçka. Gjyshja ime kishte mbaruar një lice austriak dhe ishte shumë e përgatitur. Do më thënë, qëfar i shikon të syri, i bënd të dora. Kur erdi atërë më kujtohet si pëlqyer shumë perdet tona. Dhe shkoj vetë në Mapo, kemi pas Mapot, ne? Qepi të reja? I bleu vetë, copat, dhe kur kemi ardhë nga puna, e kishte bërgati. Kështë marrë 2-3 ngjyra me kadife, ku i kombinonte copën e basmes, ishte basme trash pak, e me kombinonte me kadifen, dhe qartë të mund të, unë i kam rrujtë dhe sot e kësaj dita. Për jetën që bëri në Shqipëri, çfarë pëlqente më shumë? I pëlqente shumë dashuria mes njerëzve. Thoshte shkreta, kaq shumë kanë puthur këtu, sa s'm ka bullim gjithë jetën. I thosha unë, mos u entuziazmo shumë nga puthje, se neve tu të puthim, tu të shajmë. Jo, më thoshte mua, s'është e vërtet. Jeton më pas gjithë pjesën tjetër të jetës në Shqipëri? Po, këtu vdiq. Shkonte në Bullgari shpesh, në Sofia? Shkoj, 2 herë, 2-3 herë, po rinte këtu se u shmall shumë e ne, sidomos me mamin. Me gjuhën ishte mësuar? Jo, nuk e mësoj do të gjuhën shqip? Nuk e mësoj, po ne ishim të detyruar, flisnim të gjithë bullgarisht, edhe Mondi mësoj, Ramona e mësoj shumë mirë, kështu që ajo nuk e ndjente shumë këtë. Pastaj njerëzit e donin shumë, vinin për vizitë, takonin, e thrisin, e ftonin, e bënte gjithmonë kur shkonte, do kontribonte me ndonjë gjë patjetër. Ke patur pra edhe gjyshen, edhe mamin, vetë, erdhi Ramona, erdhi vajza e Ramonës, pra ndër breza, vetëm e pata një çik mungesë. Niki që u rita pa gjyshe, shumë e rëndësishme fëmijët të riten me gjyshe. Dhe me gjysh. Kanë shumë vlera gjyshe dhe gjyshe. E vërtet, janë një thesar. Janë një thesar. T'i duam, t'i japim shumë dashuri, aq më tepër në ditët e sot me Rajna ku flitet për gjyshër të vetmuar. Fëmia është plag e kësaj moshe, sepse kanë ndryshuar kohët, fëmijët janë të larguar, kanë krijuar jetën e tyre, dikush jashtë, dikush larg stres ku janë rritur të gjithë bashkë dhe ata mbeten vetëm. Ke menduar ndonjëherë që këtë libër, Rajna? Po. Këto shënime, këtë blok me kaq shumë këshilla ta botosh? Po, Niki kam menduar, dhe unë po thuaj se i kam bërë gati, dhe tani po pres për të gjetur ndonjë botues. Që ta realizoj, domethënë. Pse jo, ndoshta është duke na ndjekur dikush nga shtëpitë botuese dhe mbase frymëzohet për të rikthyer dhe për të quajtur një thesar të vërtet një libër me truke, me maska, me shënime të ndryshme, sepse aty ka përveç këtyre që ne sollëm, që ishin më të thjeshtat edhe që përshtateshin absolutisht akoma më afër
familjeve tona. Po qa vretje bënd Çfarë nuk gjen aty në atë libër, sepse Rajna e ka deshifruar në kompjuter dhe i ke praktikuar vetë? I kam praktikuar, disa prej tyre, sepse të thash unë që ajo rinte dhe thoshte, hajde të lyej një mësoj diçka. Për shembull, kjo tashti është pak e lëngshme, por duke e lyer dhe duke ndënjur, kjo thahet më njëherë, ngrin në fytyrë edhe pastaj shplan. Thërmohet? Duket sikur thërmohet. Duket sikur thërmohet, po. Po të duhesh ta fërkosh, po ashtu pastaj shplan më njëherë. Po ta fërkosh është gjithmonë shumë mirë. Po. Me thënë, lëkura e fytyrës si i gjithë trupit, po sidomos e lëkurës dhe i qafës, po dhe e dekoltes, ka shumë nevojë për ta fërkuar. Në një kohë tani Rajna kur çdo gjë është industrializuar, për shembull Ramona, vajza juaj, pranon ti praktikoj apo i bie shkurt si shumica dhe me të drejta të tjerëve me Jo, ajo i praktikon, Niki, sepse është gjithmonë e lyer, e kupton sepse është artiste dhe gjithmonë skena i kërkon që të jetë e trukuar në fytyrë. Por ama këto nuk të bëjnë dhe shumë mirë, se varet nga kualiteti që janë. E kupton, prandaj ajo e ushqen me këto gjëra lëkurën gjithmonë. I ka për kujdesja. Kur këto janë të përfolur, të praktikuara, të trashëguara, të brezta zbrezi, si çdo gjë që kur trashëgohet dhe merr një vlerë tjetër në një kohë tjetër apo jo. Ndoshta nuk ishte shumë e vlerësuar në atë periudhë kur gjyshja i shkruan te këto, nuk e mendonte që në ditët e sotme do të fliteshe pikërisht për këtë libër shënimesh për receta truke të bukurisë, se si zbukuroheshin dikur gratë në kohën e luftës. Në kohën e luftës. Unë të falenderoj shumë që ndam bashkë. Të tregoj një gjë shumë lezetshme. Ajo dinte të lexonte filxhanin shumë bukur. Ashtu, ë? Shumë mirë. Edhe më kujtohet sa e morën vesh shoqjet e mia, nuk e ke ide si bëhesh radha. Që të shihnin filxhan, sepse shikonte filxhan dhe i shikonte në sy. Domethënë ajo i psikologjiste vajzat edhe i lidhte me figurat. Më mësoi edhe mua. Edhe unë, domethënë, kam parë filxhan për një kohë të gjatë, për veten time, për njerëzit e familjes. Mirë po, e hoqa, Niki, sepse e pash që babi do më vdiste, edhe babi vdiq, dhe që atë moment mua më shuajt fare. Jo, shipe në filxhan për vdekin e babi? E pash në filxhan, po. E pash në filxhan. Kishte një simbol të veçantë? Kishte simbol të veçantë, po. Edhe unë në qatë herë, sikur më shuajt, sikur ma hoqë njeri me dorë. Nuk pashma. Nuk pashma, se ishte një kështu. Ishte një trishtim shumë i madh, me thënë që më ndodhi dhe nuk arrita ta suportoj do dhe nuk shoh dot më fare. Falenderoj shumë që erdhe. Dhe shpresoj dhe uroj që çdo kush që na ka dëgjuar, të paktën nga shtëpitë botuese, të ketë mirësinë për ta marrë përsipër dhe ta botoj, sepse është diçka shumë e veçantë dhe e bukur. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishe këtu. Suksese ju uroj. Ne do të shkojmë në publicitet. Do të vazhdojmë të jemi te kjo atmosfera e trashëgimisë në një formë tjetër, në një aktivitet të zhvilluar vetëm një ditë më parë në qytetin e Gjirokastrës.